Të një ditë zgjedhjesh e qetë, shumë e qetë, çfarë po ndodh? Çfarë do të ndodh nesër? Në fakt, mendoj që është procesi më model për sa i përket administrimit të procesit zgjedhor, por jo vetëm. Dhe për sa i përket çështjeve të sigurisë, qetësisë, papatur incidente, papatur problematika edhe në qendrat e votimit. Pothuajse votimi ka filluar në të gjitha qendrat e votimit në orar, tek tuk me ndonjë problematik të vogël, por ajo që është shumë e rëndësishme është që kemi një proces të administruar më së miri me komisioner ku ja ka në antarësinë e tyre edhe komisioner kryesisht vendosur nga KQZ, që është për herë të parë, dhe mund të them që e përbën të jetë si zgjedhjet më model, sidomos për çështjet e sigurisë dhe incidenteve. Duke mbajtur parasysh dhe duke mbajtur në konsiderat situatën që ishte përpara këtyre zgjedhjeve konfliktuale, me dhunë, me problematika të ndryshme, me moslejim të ushtrimit të funksionit nga KZAZ në ambiente publike në disa bashki, kjo në fakt sot ishte vërtet një proces model brenda standardeve, duke garantuar legitimitetin pikërisht të këtij procesi zgjedhor për zgjedhjen e kandidatëve për kryetar bashkisë apo dhe për këshillat bashkiake. Çfarë do të bëjë Partia Socialiste nesër? Çfarë ndodh pas këtyre zgjedhjeve me këto fitore kaq të mëdha në shumicën e bashkive, le të themi, po e them paraprakisht, duke qenë se në 31 bashki kemi vetëm një kandidat që vjen nga Alianca për Shqipërinë Evropiane. Do të thotë që do të keni mazhërancën. Padyshim. Gjithë bashkitë e vendit. Do presim rezultatet që zyrtare mbas gjithë procesit numërimit dhe mbas rezultateve të KQZ-s. Më pas, unë mendoj që edhe nesër një korriku është një ditë ndryshe në fakt, që ne duhet lëm pas çdo tension politik që kemi pasu deri tani, çdo situatë cilën e ka sjell vendin dhe i ka çuar qytetarët pikërisht në atë vendimarrje që sot të marrin pjesë në mënyrë masive në zgjedhje. Dhe të marrin pjesë masivisht në zgjedhje në mënyrë paqësore, në mënyrë shumë qytetare, edhe për të respektuar gjithë institucionet dhe për hir të vërtetës mendoj që prandaj nëse një korriku është shumë e rëndësishme dhe na intereson të gjithëve që të shikojmë vetëm përpara. Vetëm përpara, jo vetëm në pjesën e atyre të cilat do dalin si rezultate nga zgjedhjet vendore, por nga ana tjetër përpara edhe për reformat që janë ndërmarr për formim, për shtet formimin, siç është reforma në drejtësi, për çështjet e sigurisë dhe çdo reform tjetër që ka të bëjë pikërisht në forcimin e demokracisë dhe në forcimin e institucioneve shtetërore, për cilët sot qytetarët për hir vërtetëse treguan që janë të gatshëm dhe e duan shtet formimin, duan forcimin e institucioneve publike dhe janë të gatshëm që të vazhdojnë përpara, dhe kjo është arsye që sot ne kishim të pjesëmarrje në zgjedhjet vendore. Ndalemi tek pjesëmarrja. E ripërsërita edhe pak më parë, deri tani kemi shifrën zyrtare që vjen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Okej, flitet deri në orën 15.5%, që ka vënë edhe në alarm nga ana tjetër opozitën, e cila thotë që është një pjesëmarrje goxha e ulët. Pra që populli në një farë mënyre ka zgjedhur bojkotin. Është dihet që për zgjedhjet vendore gjithmonë pjesëmarrja është më e ulët. Aq më tepër që jemi në një palë zgjedhje atipike në krahasim me gjithë zgjedhjet vendore apo parlamentare që janë zhvilluar më përpara. Dhe pavarësisht kësaj, përsëri është për tu lavdëruar fakti që qytetarët kanë marrë pjesë në një ditë dhe si kjo e diel e nxehtë, në orët e para të mëngjesit. Votimi ende nuk ka përfunduar, presim edhe për disa minuta, të cilat do të na tregojnë më pas se cila do të jetë pjesëmarrja. Dhe dihet që një pjesë e qytetarëve e lën edhe gjatë pjesës së dytë të ditës për të votuar, mbasi ka rënë dhapa duke zgjedhur disa orare të cilat janë të përshtatshme për të. Për ta, prandaj unë mendoj që është herë të flasim, por gjithsesi çfarë do lloj pjesëmarrje, me çfarë do lloj përqindje që do dalë, 15.5 apo 1% tjetër më e lartë,
absolutisht nuk cënon legjitimitetin e këtyre zgjedhjeve dhe nuk legjitimiton, nuk dëmton pikërisht legjitimimin e institucioneve të reja të cilat do të zgjidhen nga zgjedhjet e 30 qershor. Jam shumë dakord, por nuk i cënon gjitha këto që that, por nga ana tjetër për Partinë Socialiste dhe për kryeministrin Edi Rama, çfarë do të thotë nëse do të kemi 1% të ulët? Ju thash, ne jemi të kënaqur se pothuajse deri të paktën nga informacionet që ne kemi nëpërmjet vëzhguesve tanë në terren, ka një pjesëmarrje të atill, të cilën ka pasur edhe në 2015-ën për sa i përket votave që kryetari i partisë apo Këshilli Bashkiak ka fituar në 2015-ën. Prandaj mendoj që nuk është absolutisht shqetësim as për Partinë Socialiste as për kryeministrin, fakti që është kjo pjesëmarrje që në mendimin tim absolutisht përfaqëson vullnetin e qytetarëve, e banorëve të Tiranës, qytetarëve shqiptar për të zgjedhur organet e pushtetit vendor. Do të ishte mirë që të kishim më shumë pjesëmarrje patjetër, por ashtu siç u thash më përpara, këto janë zgjedhje të cilat janë atipike në llojin e tyre, të bojkotuara nga opozita jashtë parlamentit, të kërcënuara në mënyrë të vazhdueshme, deri vonë kishim kryetar bashkisht të cilët pengonin që organet për administrimin zgjedhor të ushtronin funksionin e tyre, duke mbyllur institucionet publike, shkolla, çerdha, si në Shkodër apo Vaudejës apo disa bashki të tjera, të cilat për hir të vërtetës e vendosën procesin paksa më në tension se ç'duhet ishte. Dhe në mënyrë absolute raste të tilla nuk mundet që të tolerohen dhe nuk mund kushdo t'i bëj sfid institucioneve shtetërore në rastet kur shkel ligj. Por nga ana tjetër, edhe opozita thotë që nuk mund t'i bëhet sfid popullit që të dalë dhe të votojë me zor apo jo. Absolutisht. Me kështënime Më vjen keq sepse kjo është një gjë që unë nuk e kam dëgjuar dhe në asnjë moment asnjë qytetar dhe në asnjë rast unë nuk kam djeni apo dhe publikisht që të jetë kërcënuar, intimiduar një qytetar, intimiduar me vendin e punës, që të shkojë të votojë. Opozita ka dhënë plot raste, ka denoncuar plot raste të tilla që janë kërcënuar me vendin e punës. Në mënyrë absolute nuk ka në djenin time element të tillë që t'jen kërcënuar apo intimiduar qytetarë për të votuar, i pam sot ku shkonin që të votonin në orët e para të mëngjesit, e kuptushme sepse ishin orë më të freskëta, por nuk bëhet fjalë dhe mohoj kategorikisht çfarë do lloj tendence, çfarë do lloj akuze të tillë për të thënë që qytetarët janë kërcënuar apo intimiduar për të marrë pjesë në zgjedhje. Unë jam e bindur që çdo qytetar e ka që pikërisht vota sot dhe procesi zgjedhor është shumë e rëndësishme jo për faktin që po zgjidhen kryetarët e bashkive apo organet e këshillit bashkiak, por ka të bëjë pikërisht me ndryshimin që duhet të sjell duhet vinë në Shqipëri mbas gati 30 vjetësh tranzicion me qëllim që precedent të cilët kanë ndodhur deri 2 vjet më përpara, që kanë kërkuar pushtetin në tavolin, që kanë kërkuar gjysmën e qeverisë në marrëveshjen e 2017-s, të mos zhvillohen apo të mos ndodhin më në rastet kur qytetarët shqiptar kanë votuar në mënyrë të qartë për Partinë Socialiste në rastin konkret, ku fitoi majorancën qeverisëse dhe qeverisë e vetme që nga 2017. Dhe kjo nuk mundet në mënyrë absolute të konsiderohet që qytetarët janë intimiduar për kundrazi. Unë i vlerësoj maksimalisht me gjithë gestin e tyre, pavarësisht krijimit të klimës së tensionit të disa ditëve më përpara, që nuk e ndihmonte procesin e sotshëm, dhe mbase disa nga arsyet që kemi një pjesëmarrje të tillë vjen pikërisht nga kjo, nga ky tension i krijuar nga opozita, dhe përsëri i falenderoj qytetarët të cilët kanë shkuar të ushtrojnë të drejtën e votës, jo thjesht si një drejt, por si një përgjegjësi qytetare për të zgjedhur organet e qeverisjes vendore. Nëse do të ketë, vazhdoj të kërkoj mendimin tuaj sa i përket të pjesëmarrjes së ulët. Nëse do të ketë vërtet pjesëmarrje të ulët, a duhet reflektojë kryeministri Edi Rama? Unë e përmenda absolutisht dhe ne që në momentin e parë që jemi futur në garë si subjekt zgjedhor për zgjedhjet 30 qershorit, pasi presidenti vendosi dhe dekretoi datën e zgjedhjeve për 30 qershorin,
nuk e zgjodhëm që të ishim pa kundështar ose pa patur opozitën jashtë parlamentit në këtë garë. E zgjodhëm dhe i vun kushtet pikërisht opozita. Përsa kohë që nuk duan të garojnë në zgjedhjet vendore, atëherë kjo është absolutisht e lirë nga ana e tyre, pavarësisht na vjen apo nuk na vjen mirë, e kemi dashur apo se kemi dashur këtë proces. Mm-hmm. Ne do donim, pa dushim të kishim një kundështar të fort për para, por nuk është zgjedhja jonë, nuk e vendosëm ne këtë, në këtë mënyrë. Për kundrazi, ne ishim subjekt zgjedhor, po garojmë, po respektojmë të gjitha rregullat e procesit, po tentojmë që procesi nga ana e administrimit të jetë absolutisht sa më afër dhe brenda standardeve ndërkombëtare. Sot kanë dalë dhe kemi ndjekur edhe nga media që ambasador të ngarkuara me punë e Shtetit Bashkuar të Ambasadës së Bashkuara të Amerikës ka dalë për vëzhgime në disa qendra votimi, ambasadori i delegacionit Bashkimit Evropian, ambasadori britanik, të cilët janë shprehur më përpara kësaj dite që të ndalojë çdo lloj dhune apo çdo lloj intimidimi që ju bëhet qytetarëve nëpërmjet protestave të dhunshme. Dhe kjo është domethënëse përsa kohë që ata e kanë mbështetur fuqishmërisht faktin e 30 qershorit dhe zhvillimit të zgjedhjeve në datën 30 qershor. Sa i përket dialogut me Partinë Demokratike, çdo të ndodhi pas ditës së nesërme, do të kërkoni të keni dialog me Partinë Demokratike? Kjo është një çështje e cilën besoj që edhe kryeministri e ka ftuar në mënyrë të vazhdueshme edhe kryetarin e opozitës Bashën për të folur në mënyrë të vazhdueshme. Ju e dini që në mënyrë të shpeshtë para disa javësh ka dërguar letra të hapura. Dhe kjo është një çështje që do të vazhdojë padyshim në bazë të asaj që do të vendoset edhe do të dhe kryeministri do të mendojë, por jam e bindur që Partia Socialiste ka qenë gjithmonë e hapur për dialog dhe ka qenë gjithmonë e hapur për një dialog konstruktiv pa kushte, të cilat janë vendosen nga opozita. Çfarë është e gatshme Partia Socialiste të dialogojë me opozitën? Ja lëm fjalën pikërisht rezultateve të zgjedhjeve të 30 qershorit, e cila është një ditë për të shënuar për shkak të një procesi të jashtëzakonshëm dhe ashtu siç thash model, dhe pastaj të ndjekim gjithë ngjarjet e tjera me radhë se si do të zhvillojnë. Do të ja komentojmë tuaj sa i përket përgjimeve që implikojnë zyrtarë të lartë të Partisë Socialiste. Faktori ndërkombëtar ka deklaruar një zëri se duhen hetime serioze. Po, edhe ne, si Parti Socialiste, si qeveri, me ajsa në takon në pjesën e përgjegjësisë, pa dyshim, jemi të hapur që këto procese hetimore absolutisht të jenë jo vetëm të pa anshme, por të jenë dhe të shpejta. E kemi kërkuar që herët nuk është prokuroria organi akuzës një organ që varet apo që ndikohet nga Partia Socialiste apo qeveria. Prandaj, në këtë pavarësi që ka organi akuzës, pa dyshim, unë jam e bindur që do të kryej një proces të pa anshëm, por do duhet që të veproj më shpejt, ashtu si që ka vepruar së fumi dhe kanë të reguar edhe me deklaratat e prokurorës përgjithshme apo deklaratave të prokurorës krimeve të rënda. A do të ketë reflektim nga ana e Partisë Socialiste për këto përgjime? Në cili do të ishte reflektimi në të shfarë? Ndoshta duke distancuar këto personazhe? Këto janë disa indicje të cilat mbetet prokurorisë të provojë dhe më pas vendimet Partisë Socialiste në bazë të atyre çfarë do të nxjerrë prokuroria dhe çfarë do të rezultojë nga hetimi. Zonja Gjonaj, ndërkohë gjykata kushtetuese, kur ngrihet, çfarë do të shqyrtojë përveç dekreteve të presidentit? Gjykata kushtetuese është në proces. Mbase e kam deklaruar disa herë, por Këshilli Emërimi me Drejtësi po kryen një proces të jashtëzakonshëm për sa i përket vlerësimit, verifikimit dhe më pas rankimit të kandidatëve për gjykatë kushtetuese dhe unë besoj që ata do të përfundojnë këtë proces sa më shpejt me qëllim që në shtator apo tetor gjykata kushtetuese të fillojë funksionimin e saj, të jetë efektive. Përsa kohë që ka një numër të lartë vakancash në gjykatën kushtetuese. A mund ta vërë në dyshim legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit të kushtetuese?
Gjykata kushtetuese mundet nëse do të ketë kërkesa, pavarësisht se kërkesat për sa i përket vendimarrjes KQZ-s lidhur me zgjedhjet i përket kolegjit zgjedhor, por padyshim gjykata kushtetuese mund të shqyrtoj sipas objektit, por jo drejt për drejt me pjesën e legjitimitetit të zgjedhjeve për sa kohë që vendimi i KQZ-s në momentin që shpall rezultatet e këtyre zgjedhjeve i përket në kompetencë kolegjit zgjedhor për ta marrë. Mëshguesit ndërkombëtar kanë thënë se do të shprehen ditën e nesërme për sa i përket këtij procesi zgjedhor, çfarë prisni nga ato, si do të shprehen? Mua më vjen mirë që OSBE-u dir si një organizëm i specializuar për monitorimin e zgjedhjeve i kanë ndjekur procesin para zgjedhor, po edhe ditën e votimit në mënyrë të vazhdueshme. Dhe jam e bindur që ashtu siç e kanë pasur traditë që një ditë pas ditës së votimit nxjerrin raportin e tyre për të nxjerrë konkluzionet e para, por duke parë se si procesi ka shkuar deri tani, të shpresojmë që gjithashtu edhe në procesin në vazhdim të jetë me të njëjtat standarde dhe me të njëjtën qetësi apo pa incidente, do të kemi rekomandime apo rezultate pozitive nga raporti paraprak i OSBE-u dirit. Nga nga tjetër, presidenti sot nuk është shprehur, nuk kemi parë përveç një statusi që ka publikuar në rrjetet sociale si një ditë të zakonshme. Ju si është një pozicionin e tim? Unë mund të them, mund të flasë për pozicionin tim, që e shikoj një ditë e cila më jepet vetëm njerë në 2 vjetë për ta patur, dhe mendoj si një ditë ku unë duhet ushtroj detyrat dhe përgjegjësitë e mia si qytetare në shërbim të demokracisë dhe funksionimit të institucioneve shtetërore. Zonja Gjonaj, unë ju falenderoj që ishit me mua në studio. Ju falenderoj dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët.